Pedagogu i shkencave politike në SBA, Medlir Mema, deklaroi se ambasadori amerikane në Tiranë, Yuri Kim, nuk ka reaguar për çështjen e ish zyrtarit të FBI-s, Charles McGonigal, pasi sipas tij, ndikimi i saj në vend ka mbaruar, pasi do të zëvendësohet nga një tjetër ambasador. Në një intervistë televizive, Mema u shpreh se edhe për Kim kjo është një situatë e sikletshme, pasi ajo ka investuar shumë në figurën e kryeministrit Edi Rama. Duhet të jemi të kujdesshëm edhe për reagimet tona ndaj ambasadës amerikane. Unë e kam kritikuar zonjën Kim për mos reagimin në këtë drejtim. Mendoj që ndryshe nga ambasadori që do të vi, zonja Kim ka investuar tek Zoti Rama. Në një farë mënyre, figura e saj është e lidhur me atë të Zotit Rama. Pra, për këtë, kjo është një situatë e sikletshme. Jam i sigur që ka marrë mandate të qarta nga qeveria e saj, por një dalje e saj publike ndoshta krijon probleme për të, sesa për Zotin Rama. Për mua në aspektin e ndikimit politik në Shqipëri, ka mbaruar ndikimi i saj, theksoi ai.